Și cu së ndërum përshëndetje nga oda e televizionit DTV. Kjo është emisioni parë i kësaj natyre, cilët e kanë organizu dhe kem fillu në këtë mënyrë të punojmë nga studio e televizionit DTV. Pra, emisioni Vlerat e Folklorit, si gjithherë, dallon prej emisioneve tjera, tjerat i kemi bën gjithherë në teren. I falenderojmë gjithë ata që na kanë mirë prit, edhe gjithherë kanë pas një konsiderat ndaj neve, po tash e tutje këtu me këngëtarë, me shahira, të ndryshëm, me bisedat ndryshme, po jo, pse jo dhe me humore, do t'i realizojmë këtu në studio të DTV-s, në odën e DTV-s. Pra i urojmë suksese me këtë objekt dhe me këtë odë të re, edhe misionit tonë, po dhe DTV-s i urojmë suksese në tardmen. Emisioni i parë, me dy rapsod, me dy kultivus të kongës, të mirë fillt folklorike, dhe me përcjellsin, ku do t'i prezentoj tash në vazhdim, a Sinonin aty mi prezentu për para. Sinon Gashi, dhe Shkelzen Morina Dzeni, Fadil Zulfaj me violin, cilt vërtet një gjenerat nuk është e vjetër, por është një gjenerat asë mesme, po thuja se e regatin, në krasim me rapsat tjertë, une i përgëzoj për punën dhe angazhimin e tyne cilt e kanë kultivu kongën e mirë fillt folklorike, si të një fjallë popullore prej asë të rinjë. Unë ju dëshëroj mirë se ardhje në emisionin e parë në udhen e DTV-s këtu. A më nërët për rrugë? Po, po, më nërët. A gjëtë lëtë? Po, që. Po, ha. Shkelzen Morina, Dzeni dhe Sinon Gashi, s'ka lidhje tash po bisedojmë. Fadil Zulfaj, a më nërët? Po, erëm. Si kalove rrugës mirë? Shumë. Falemderit shumë. Në kini ndëru. Falemderit e ju. Pra, do t'i falenderojmë edhe kamermonat dhe ekipin realizus të këti emisioni. Në vazhdim, do t'fillojmë pak bisedë. Ashtë i fjallë popullore, djema thëjnë, mëse matë majën e bregut, a majën e kodrës me sy, se i ranë komët. Po do t'me matë, me jesë me komë, por mësë mi rajtë komët. E në karirën e juve, a i kini rajtë sytë, apo e kini vërtetu krejt me kom këtë karierë në për darsma, në për ahenjë, në për festivale, në për ato. Kur ka fillu rrugëtimi juj për mësë me rajtë sytë edhe bashkëpunimi juj me Sinonin, apo me Dzenin? Jo që Dzeni. Ani? Falemderit për ftesën, mas falë pas gjemë. Falemderit juve. Të rëj shëndet. Falemderit. Edhe si kolegë, që ima vjetër. Shumë falemderit. Merë është me këtë punë shumë moti. Falemderit shumë. Edhe me punën e moderatorit. Falemderit shumë, respekt. Të rëj shumë punëmare e shëndet. Me juve, gjithë herë. Amin, bashkë shumë. Puna me Sinonin i ka 20 vite po bohën, që kemi fillu me bashkëpunu, me bo muzikë bashkë. Në nëntorë të 2004 të s'kemi fillu bashkë. Edhe vërtet gjdo ku i do këtë kodra që është ofër. I do këtë? I do këtë ofër edhe pa i në gjitë me kom nuk banë me hongër në sy që është ofër. Që është? Lodhësh. Ka lodhje, ka romje, ka ngritje që shtojnë ato baticat, bëzbaticat e jetës edhe të profesionit. Ferez Krasnisi, Rahmet Shpirti Post, e thët një fjallë, thët, na zërë këna hjek, po folklorin e këna rujt. Apo? Na nuk këna hjek zërë sa ata. E kam fjallën për vetë, për Sinonin, se në karo që 20 vjetë pas luftës, një besosu 20 vjetë, po bënë 22-a. 23-a, 4-a, nëjse. Po, edhe tash ma kalaj është me këna. Cenzurë s'ko. Po? Gjitha kushtet janë, rjetet sociale. Po kur kam fillu me Sinonin, dhe modë 2003-2004, nuk ishin këto rjetet sociale, nuk janë kanë, nuk ka pas as YouTube, s'ka pas, ma vanë, janë dalë. Në paroda, si shket rapsa, dhe modë në paroda,
që thujem në fjallë odëm odë drenicës, të lapushës, të nadrini, të neje, që thujem pej pëdrimje se knena ka gëllokje, lopje, gilonje, ka namorova që thujem në Karadake. Në të na onë të Kosovës, tu e morë parasysh që me lusin e këna posë të pastërt, jena mëno sa më pastërt me majtë dhe po vazhdojmë që ashtu me majtë dhe e kemë me anëndej sot kemë frymë. Mera pëse ndryshëm të vjetër, të rangut ma të lartë, së cilët nuk jetojnë ma, kemi bashkëpunu, kemi pas fatin me bashkëpunu. Zëtë ishë përblevë në atë botë ata. Ata i shola në takon edhe atje bashkë në botë. Kështu që, kështu ka rjetë puna, pej 2003-2004 me Silonë. Kon edhe me ndërumin Fadil Zylfën. Zylfa i kena bo muzikë shumë, edhe është i respektum në për Uda, është njerë i respektum dhe si familje mirë. Fadil, me cilët për të shkon puna mas more se ti shkon me shumë grupe? Po volojnë me krejtë. Me krejtë? Me krejtë morë, po me të këzu drejtë edhe me këta shumë mirë më shkonë. Së përdu me të detyru me thonë, natë, jo, po, ti ekip, unë e besej që me krejtë, sebe atë mësë me konë me kalu mirë edhe nuk bashkëpunan. Qashtë, me krejtë shumë mirë edhe me këta shumë mirë edhe i falenderoj këta gjithë tjertë që pa më respektojnë, pa më thirin, pa shkojmë në praherëgjën ndryshme, në përdojës për ndryshme, shumë mirë i respektojnë gjithë, i falenderoj gjithë, për shumë dhe shëshnin. A është një levërdi pak? Po, po mirë, nuk u keqë. Nuk kam e të shumë levërdi pik saj. Po, është problemi që është në pyjtë edhe respekti. Kam respekt ndaj këtyne këtu që jemi edhe ndaj qireve që flasin për ditë. Ty edhe fëmijat të kultivojnë kongën e muziken? Ka pak ju shumë. Edhe është në talista? Lavi është me sinta me këta shkënë në përdarës, me qështu me e ko grupën e vetë edhe i shkënë. Anitve, pak si trashegimi, pak? Pak, po. E thmi në për fakultetin e për ashtu, nuk janë bashkë të donën shumë. Djali po ka pak, e të tjetë ma pak. Ani mirë, ani sa do këtë, shala janë në rrugë drejtë, në rrugë marë, kjo më rëndësi. Si në ngashi? Po. Zeni nga të regoj pak që 24 vite bashkë. Ju i një përqendru gjithë herë në kongë të vjetra, dhe mon, nuk e kam fjallin të kongë të vjetra në të kuptimin që në vjetra, te për të vjetra, po në repertuarin e folklorit të hershëm, e kam fjallin. Ndesh trimnije, ndesh arshikije, ndesh gurbetit, ndesh lirike, epike me letërshin që pjetojnë. Edhe, ku ju ka flajt zemra mas shumë të juve dëve që u bot bashkë, si tandem? Falemderi që nga kiftu, e i shola ju shkën puna marë, po me dzenin që 20 vite, më goti për banën bashkë, valoj kem kalu mirë, valoj në kanë ndosht njerës, në kanë ndosht bubli, këna shkën... Kujni bo bashkë sefte? Sefte nga bo... E kujtojt dorsë më parë? Po, dorsë më parë i nga taku në... Dëbrashevës? Dëbrashevës i nga taku... Unë ju më kom me tjetër kanë tykë, nuk po kë... Kjo a ordhen me... Kjo ishme Alit Gashin, po. Ndërumin, kolegën e kim, po, edhe Aliti, kalen popullore, na tani u bon bashkë. 2003 në konë, dos ma po për nga po, vera 2003. Po, të na diqyshon se të zini din shumë kanë, nuk ka kënë atorë, në Kosovë, s'ma mërmenja si dikush kanë më shumë. Ma ka morë menja muë, po unë dëve e këmë laun që atë një zemi. E tani mi kam suë dhe kanë të vjetërë, nësë në vëllaj si këmë diten, i kom suë tani ty kënë kjo, ty një mu ka pak, po. Allah të kuftë. Të na, a dyqysh është të na sukur një marakli që hinë bashë, si e ka kupështë në mirë, bashë në mirë, qashtë u ka zgellën, hinë bashë, shkat dush me hangërm, qashtu i nga kuna, valoj, shka ka lyp njerësht. Maraklija. Ja, këna kënu, kongë. Bravo, e që kjo është realiteti, edhe këto shifet një bashkëpunim, ishë sinqert. E tash, jeni bo, ftyra publike në të kuptimin, në popularitet. Njerës ju kanë dash, ju kanë versu, po, mu më ka morë menja, ti përvoje se, paj posë edhe sjeljet, paj posë edhe principet edhe respektin,
Se ka njerë nuk on vetëm konga. Ju. Pytje. Ju. 50% unë e vlerësoj kongën me, me autoritetin, me sjelljet, me që i ka njeri. 50% të morin për kongë, nështë ta 50% si je i sjellë shumë, je, je i mirë, je i... A dalme pak të ato tekstet e vjetra, basi po e kultivoni folklorin tipik, original, shka për jam mërmenja tekstet mas shumë tip, që shikini mësu zen? A të i një kongët, në magnetofona, në libra? Të i një, po edhe shumë isën edhe këmë kënu, edhe këna kënu. A më prej kujt? Ka dzova të i pas fatin që këna bashkëpunu me këngëtarët matë vjetër. Jo matë vjetër, matë vjetër, ta se unë kam lindë shumë vënë me mëri Sali Bajrami. Po dhe, përse ta punë, të tamë seni një general shumë eri. Me Bacin Ali, pra me shpirë të i post. Me Bacin Ali, me Asman Sefen, matë madhin folklorit, për dhe sopin tem, ata njerëz janë pa përsëritshëm. Me ata njerëz kena pas fatin, Hashim Shalin, Taj Drenicen, Pe Augustinukës e Bajrush Dodene. Kena pas fatin me tanë, më taku Besa dhe Hasan Izbicen, i një njerëzit fort, temelosi Drenicës, se njerëzit pak edhe i ngatrojnë, nuk kanë faj që i ngatrojnë, se Lapusha, ona Lapushës, e kanë një melos në veti. Dveçante, kanë veti. I cilë është kapak i folklorit. Për e sopin da. Po, po. Ka pos Rejka e... E ka pos... Drenica. Drenica e Peja e kanë pos... Lapje, mirë po. Te melos i Lapushës, aje ka kompletu. Që thujnë popullor që ja ka vënë mojen, sikur stugin e sonës kërë e maran. Edhe Drenica ka pos një melos krejt diçka tjetër. Se i nga të rojnë Drenicën e Lapushën. Këngëtarët e Drenicës, jo, jo. Këngëtarët e Drenicës dihet, është i Beshbroja, Joni Zbica, Tahir Ashimi, Selma Bola, Dilcena. Qashtë. Ka këngëtarët që s'kanë mujtë me ingjizu. Mirë, po na që i kena mëri, Tahir Drenicën, Ashim Shalën, Izbicën, Hasani Rezahi, urna? Rezko Pilici, besa, o ka qenë një thesar, i që du ka këngëtar, që ka këngë material shumë. Shumë e vërdet është. Rezko Gashi. Tani është Rifat Droga. Po, vinë gjërë në atë tjera. Vinë gjërë në atë tjera, po. Ju, po, në po thëmë, Fatmir Bojra së është këngëtar i ri. Po, po, i ri, jo, i ri, jo. Së është këngëtar i ri, Fatmir Bojra, jo. Edhe me perspektivë shumë. Fatmir Bojra është këngëtar, bajag i vjetër. Nuk është për këngëtarëve të ri, këngëtarë i ri, asë mu së më nëshë më më thonë që i qenë 20 vjetë kënë. Jo, e na e murëm ato gjeneratet po, të po, po, e bunëm. Po, Fatmir Bojra është për këngëtarëve të vjetër, edhe Rifat Droga. Po. Dëmo, kemi morë, unë për vetë i po fulli, kemi morë pejtonëve. Po, po, qashtu, qashtu. Pejtonëve kemi morë të i dasht krejt me lusët, se i njëh krejt me lusët. E njëh trekese, e njëh deqornit e dëmo, për i shkaj rrug duka gjenë, më drenicës e lapushe, i njëh krejt me lusët. Cëllit flenë ma shumë? Ma shumë flenë. Cëllit flenë ma shumë? Ma shumë na flenë me lusët i drenovësit edhe mleqanit. Që është thëja alfa dhe omega folklorit, me lusët i drenovësit për lasë. E kështu, në portet e patëm pak, veç që të prekmi, kë e patëm ata kanë pos, ma herët, ma fështirë, edhe gjenota ju, të më gjenota ju në vjetra, e këna pos ma fështirë në do punë tjera. Qa ashtu, ti e morë vetë me këtë punë të kalëzë. Mirë po edhe ju nuk e keni pos letë. Pse? Se keni pos që me kultivu, me trashigu edhe me kultivu folklorin original. Original. Mirë po, tashkuha po hecë. Trendi po hecë, po du të më morën me kongë ma të reja, me ato, me i plëcu dëshirat në publik. Atëhere, një zhaunër o kongën, jo një zhaunër, po përna, një kongë, që ato kongë, por neve o pak mazar. Shumë ku, kanë nejtë që ato, kanë flenë që ato kongë, shumë ku. I kanë kënu gjithë këngë parë. Nuk edhe, publiku tjera s'ka lypë, ta është, ta lypë, folklorit modernizum, ta lyp... Së është problem, na i kem gjitha dhe... Ju gjitha i keni. Ja observojmë popullit, dëmo, aty në dëgjuzve tonë, ja observojmë edhe ato. Mirë po, e cekë i Sinani shumë mirë e tha që i këngëtarin e bojnë disot t'i pare, ju vë zonit. Shumë e vërtet. Për vë zonit edhe mjeshtris, që mjeshtrin zonin t'a ka dhonë për një e ki talent, ose që tha, mjeshtrin e kryon vetë. Mirë po, edhe sjellja të bën këngëtar. Shumë e vërtetë është. Se një rapsod do të më kono edhe i sjellsh. Shumë e vërtetë. Rahmet post Hashim Shala thë ke mos ju qas kesh njerëzve. Kur isha më i ri kur fillova të mor me këngë, rrisha shumë me to. Rreth e ke buza gaz.
Kesh ju njerëzve. Qartë. Shurim rrëshëm. Qartë. Sot ka do një trend, sa ma problematik, sa ma faqezi, je ma vit. Shumë e vërtet. Na do të me konë shumë ma turt, edhe na do të me konë shumë ma sjellshëm. Tërsi pse e na turt, në nuk i turt, në kërkujt, është me thonë, vëlla, më turt, jo, do të me konë sjellshëm, këngëtari. Do të me konë sjellshëm, do të me konë njëri që ta kërkon një kong, po, këtu jam, ta kënej. Mirë po, duke di vëlla, bën me zavencu. Tërsi s'ba më myta i mu që se di një kong. Jo, që pëse se di një kong. Pa përde, e kështu me ronë. Zene, Sinan, është knasi me bisedu me juve. Falënderit. Edhe me nejt me juve, une me tyje, Sinan e si diakona jo, ta e drenica një patë kër i ka po Sinat për jetë, por kemi nejt 2004 na 5 në. 2005 në duket, 5 në duket, 5 në. E keni elite këngëtarë vërtet. Shumë këngëtarë të vjetër ka pasur atë jena knaq. Edhe Sinoni. Nuk e e kam atë. Edhe është në YouTube, jena ato këngë. Është madhështore. Me nejt me shumë gjenerata. Nejat kur ti bojmë dorësmat ato, unë kur isha gjeneratat e ri, gjeneratat e ri jam që janë të interesuar me ngu, a beson, thëshin këtu nere, edhe jes ka sa vjartë, me që ato që dije, s'kom qef mi apri shqefin eq, se na kena munges të nejave të kalumene, kena munges, oda kem, po ne, darës ma nuk po bon, e për oda pak po bon, dika dika jo, mës të zgati. Hajde nej detaj, pak humor, që ju ka ndonë, darës ma nej detaj, dishka, pak a shumë të shtim, pak të bëjmë edhe me disponojmë edhe publik. Edhe diçka të ishtë. Hajde urë në atë lutë. Këngëtari, si mas menimi të jemë, këngëtari është pasyrja dosmës. Shumë e mështi, po. Aha. Shumë e mështi, ka. Se që në taj ka. Po, edhe dishta me lidhë rapsët të vjetër, kur kanë kënju mu. Unë edhe onë se kom rrinë Sali Bajramin. E kom rrinë, po se kom një, se kom posë. Qashtë, qashtë. Po për shambull, kanë posë. Kanë posë respekt dorësëm, kërë ka kënu një kongë, 100-200 vetë jenë kongë, e kanë ngu. Sëd, kënuin këngëtarët, piskasin, i, bam, bum, bam, e bojnë si me tupona, edhe ata kanë vlirë. Ai këngëtarë nuk ka vlirë si bashkëshorëm dorësëm, këngëtarin du të me ngu në dorësëm. Du të me ngu, po ka njerë që e zbo me prishë. Asë një dosëm, nuk e ki, nëjë nëjë nëjë. Ku kanë kënu Bitesefës, Augustini, Bajrushi, Drenufsi, si kanë bo zhurëm. Kënë, qashtu kënë, qashtu kënë. Ta është i so ma zhurëm, qash ma shumë për klikime për marën. Ashtë, edhe për klikime, po qërë ta është me sta marru në biseden, krejt, po për para o kënu kënë e gjatë historike. Ta është jenë modernizu kënë, jenë shkurtuë me 2-3 strofa një kënë patriotike për kënë. Qashtë. Ta shpemësojnë, shuqyre dhe ata, ata po kanë që me kënu, barabar, ne të disponohen, të kemë shka i bërë. Hajde nëjë mua e betë një darësmes. Alloj, që e boci, i kote vahinja. Aje një vanu. Aje një vanu, këna arru më shku krejnë darësëm. Fadili i dinë. Aje këni arru instrumentet, ka njerë do të vjetërët në i arru e shumë në autobus instrumentet. Po ka të li vahkije, shme thonë. Po vëlloj për me harru me shkundarë, së më njëherë në kanë dhe. A po, a? Po vëlloj, këtë këmë harru. Nuk për që i ki kumë, së të kërë vëqë, që ashtë të vera o konë. I ka kjo punë, 2012. Vera o konë edhe, në dështoj që në mjetë një darë, së më... Ja, për kalëzëm edhe kumë. Kërë amë artu që kjo cima construction. Cima. Po, cima construction. Po, bashkë cima, po, kur jena ndarë, sëm jena me dhejtin, a na ishëm kome gjashta, me shtatë. Gjashtë, dikëm duhe. Kërrik gushta, gushtë. Po, këna harruën datën. Ta një shkum në ndarë, sëm 12 saot e ditës, a i ty thirë, a pavanioni mëre, po s'kur mëre pavanioni, ishë bo 11 uran, thabu vanion për se gjinja e nërë, kërë pa dhe të kërë thabë mëre ndarë, sëm keme kumërë. Kuj e si në në telefon dhe në klin, jam me pasin ali të pi qaj. Me ati krasni që një motë. Një qaj të ure, ditë pazari. Nga thar se... E mërta. Po e mërta. Nga se këna harru, thë shtu, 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 dota, kur këna mëri, veç t'ju shtru sila. A ditën, a? Ditën. Veç t'ju shtru sila, o burra si po, që dikosh i ka... E ka dorimin, si të kishë dorimin, ta na i vitit. Zen,
Mu shpesh, jo vrejtje për më thojnë shikust në rrugë, shtu falemderit për emisionin, për japin komplimente, për thojnë kanerë, për kena që mengu bisedin, kanerë, për thojnë pesgat një bisedin, për kena që mengu kongën. Po, dikush ka që mengu kongën, po, kongën, po, na do të me shku për qef ty, ne? Po. Tekstet, veç edhe që të nën pytje, po, sopër. Që shpjo doket që piknojnë, këngëtarët kongët e vjetra me tekstet vjetra? Valla, 80% tash këta që ka. Ashtë një këshill do të me dhonë? Jo, këshill për japë edhe këmë dhonë, gjithë emision edhe jam shumë kritik të tekstet, se konga folklorike, konga historike, unë e thamë, një rapsod i Mirfield është një libër historie. Shumë e vërtetë. E qaj rapsod i Mirfield, ti e na tonë të rapsod i Mirfield, se vesh një fjollë, janë dronë komplet historinë kongës. Komplet kohë. Valoj, kupini, 80% i morën tekstet ka bim. Mosem sot tekstin ka bim se ko për ko e mësën? Ko, shumë. Lëtë dëshë që jetë të këngëtorë. Ani që s'pe mërë vërsh që ta, s'pe a kuptën fjallë që ti ngu e për tjetërit, për këngëtorëve të vjetër. Shumë e vërdet. Unë për këngëtorëve të vjetër i kom su kongët, edhe po të kalëzve drejt, duhet shumë mirë në rëndë si tekstit se. Hajtë se, po të e kënëve, kur po hynë në gjëzim, maja nuk frihet. Për pjesëmarrje, për festivale, për ato gjona, s'pjo veti shumë. Jemi, kemi marrë pjesë shumë në për festivale, ma herët, qitash jo, dhe s'po marrë se... Qitash gjemi dhe dosma s'ma kohë, ma pak kohë, ma herët ka posë pak ma shumë, tash... Normal, normal. Edhe atëherë ka posë, po ka pak uan kohë, shumë edhe s'po kohë. I thanë rejgjës, Rezko Pilicit, Rahmeti posë, po, Rezko Pilicit, a këngëtori mirë, absolut i mirë. Në kohë, këshin pas desh me qitë tatim për këngëtarë. Tha për thujnë të kanë thirë komunë në Skënderaj, kur shkon të të hen, tha ki me pagu tatim, tha si pak në në përdojnë. Pse? Duhet tha mi pagu shtetit. Tha po kja guja jam, tha me desh të shkuj, me desh, shka të du i baj, tha guja jam, jo dëni me më kalzua. Tashti ka dollën, pa duhet me qelë firma shteti. Me në morën edhe të atim për këngëtarë. Valoj s'pa ko punë. Edhe për gjumë edhe për gjumë bëva ki në morë. Po. Pra, shikus të ndërum, bisedë s'pe gjatë me ma shumë, po javlëm radhen shahirave, nodën e DTV-s, me gjithë Fadil Zulfën, me violin, edhe garant, edhe pju garantoj se i njëhëm një gjithë, edhe neve kanë më në knaqë këtu në studio, po edhe juve gjatë transmitimit të emisionit tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pa e marruë. O dole keqeja Serbije,
bardezi. Ama që dashi bardezi, a njëm të heta me vazinie. Shok vede vet kamer jo ka thon, do hazi shek djema me milion. Ahta shbushka mu e me kamor, jem njo shokan mu shë me dol. Shek t'ja pas ka një lon, e ta në shokë dole një në kon. Ka merë ljushin me të më pëllon, që kon një ta për ljuftën. Saba zotja kora pe ban, nga qalë një ku që vakon. A nga qalë një ku vre që vakon, ka merë ljoshtë të zopoj ban. Kamera je dik. A je zjolo kamera se dija, zjolo je porto kresjani. Zjolo je por pati njajka thon, kore maj por valo hesjam kon. Që kamera me më dërzu, ata shto patem ka nërë muë. Po ka me pëse me vlotoru, pej belices më nesh me pështuë. Lices më njësh me pështu, kam kalime në me tardue. Zove taj kërti u tjati mile, jem shqiptar, por sta jave të sidime. Come on.
A pe gazi pit na bora dol, pe sezi în pușke soi canon. O pe veroi ca ai cafetan, ca merliușin se jod pe zon. Te zio pe zon, pe mașini care păși numai. Ore bani la mec poți-n crei, ca meliuși ai pân răi ca ei. Și ai pân roi ca e, poi pas posa șpirtira me. Aveți în poble pe ket cami, to ca meliul și ai mete vlazni. Ah, ca meliul mete vlazni, ca poți să o mi. Azi ai mi de de ianicon, pe stahirie de toșe limoni. A pe stahirie de toșe limoni. Și punia ne mez bairagut, po kujtojm ne trim ndresja, që va diti toke lëgjak. Kadri si lajla mergimin, du që ke vani betimin, si ku finit për Shqipni, u plagos di herën ku ato dit fëtohta djanarit, kanë që shkite Beligradit, kanë vendos mirare shakit. Si në shakun shkit me i, katri syreve i kathy, për përshkel mi të rupin tem, kam e shkat në shkel këtë vend.
çak kodri dhe toka, kanë si shkit me tanke topa, je komande me kaciku, katri si si udri dhe shërpiku. Urgati Kosovën tundi, bote në rezja i ka gjumi, për me do tundi në vet, rade shvora i mos me vdek. Semnia sa maneti, Kosove n-ai shume deshti, si vrenice dhe në resjak, u vadi to ka me gjak. Muna dhe në kode gjaki, sot Kosove lën bajraki, halat bite nanes loke, djetju qo dhe ujksoj toke.